dhe një shtator, e a tërmet i parë. Edhe mund të më dojë shpinë. Prezentohë ku sheni? Jem Zot Ismet Shetën, banoj i fshatë Shetën, zonës komunës Ishmë Durës. E datër 21 shtator, e a tërmet i parë, dhe mund të më dojë shpinë e vjetët. Me dy konora, kalemajtë e mi, njani ka 3 fmi, më të bugin 4 mujsh, më të malin 5 vjeqë. Kurse tjeti ka një fmi, 3 vjeqë. Edhe, pastaj, mora disa leta ke komuna, ke administratori. Për e përim, ne i futëm kolona, për asyje se nuk bate ma të lejmë këshuna, mëzhejt e kalemajtë mërëna nuk ma majti. Atëhere, në dha disa leta zotënia Katri Gjyli. Me këta leta fillohë punë, edhe vjenë policia më dalën, sepse keni e dërëndësim, nuk i disi nga kush. Pastaj ma vonë, blokum punën direkt, edhe pastaj ma vonë, mas disa ditë, në erë gjoba prej 5.000 lekësh, dë vjetra. Shkum kapëm avokat, të shë zotënia që nga ka fut gjobën, është inspektori i nukut të Durësit, Zotë Jardjen Lili, se kaj? Halili. Unë me këtë person nuk për më përbalëm. Kjo është shumë i fuqishëm, ka dhe grunë përgërore, edhe vetë avokat dhe inspektor, nuk për më përbalëm, kjo ka shumë i fuqishëm. Unë kërkoj nga shtetit, nga Zotë Rama, që ta shikoj këtë punë me përparësi. Ku flë familia jote dërë tani? Familia ime i kam fut një shpije ime në qatët. Ja ku e dhe fmit aty në qatët. Nuk kam rrug dalje tjetë ma. Presa ko është ndronin aty? Familia dhe përshkohet? Ky shpije me datën 21 shtatorë, ku ka 4 metri parë. Në qatët? Qatët, shpije, qatët. A u ka dhe në ndim shteti? Shteti nuk më ka dhe në absolutisht asë në dojë ndime. Këta të njësisë vendore? Ka dhe në ndim ka dhe në kruhu më nimët për gjithë fshatin, për jo që atëherës marë më zgjanë. Marë më një kile shikë, më zga bom, një kile vaj. Ta, një kile makaron, kaj, pak makaron, një kile. Sa ko këtë një që fle familia në qadër? Kërë? Familia, sa ko ka që fle në qadër? Qysh nuk e di ku ka nartë qatë atërë, qysh nga kohë, mas tërmetit parë. Mas tërmetit parë, familia jote, qëfar... Ja dhe të vanë, janë gjithë, i kene atë dhe storë atë gjithë, do gjanë qitë jashë. Sa persona jeni në familje? 10 persona. 10 persona. Që po vazhdoni të flini akoma dhe sot jashtë. Akoma vazhdoj të flini qatërës. Qatërës. Pas në lojnime. Ju merë qatërat të 10-ve? Të 10, që shumë me zonë, njëtë, njëri me tjetërin. Që të bëjmë? 3 metrë për bimë për ditë, edhe, kina që bëjmë. Sot jeni duke vazhduar punën? Sot po vazhdoj punën se... Me paratuaja? Kam të bëjmë asë, jem shumë ngusht. Me paratuaja? Me parat e mija. Shtetis për i kërkoj absolutisht asë një qëmë slegojë. Me sa shikojmë tu kanarë gjithë bashkëtarë dhe për ju ndimojnë? Kanarë gjithë, për në animojnë gjithë, edhe, e kam vazhdoj punën me fjallën e Dinamës, që tha, kush ka lek të ndërtoj vetë shpilë. Ta shqipa në vje gjopër, ta së këpëtej fare. Ta shqipa orë, orë, orë në banë për i natin, nuk e di se qaj kina bo, s'kina lidhe me ta fare, asë një ofim. E një pionet ordiner, që vje rritopi gjithë ditë në këto, që ka i pasori mërë amense, këtu, plus shpin biz, fush biz, plus shpin dorës, plus shpin mas gaboshën në Tiranë. Cili? Ky, inspektori i nukët, Ardjan Halili. Unë me këte dhërëve nuk më në përbalëm, kjo e fuqishëm. Shteti ta bojë si dojë. Qo se ka nevoj për mu me hymë burë, unë pa shkëjmë burë. Qo se ka nevoj për lekti mija, për i pagujmë, ku ti pagujmë të mas 50 vjeqë, se dek në dorë s'kam i dhanë, asë i sanë s'kam me hangën për kalemajtë.